njohësi i qërësive të siguris, Drizan Shala. Thasën e verit e vendit mund të kishte trazira tensione nëse nuk do të shtyej vendimi për lirimin e ndërtesës e Mitrovicës, ku janë të vendosura strukturat paralele. A i shtoj se lista serbe në mënyrë sistematikë është prerë kundër këti vendimi. Si pas të lirimi objekteve komunale në aspekt legjitim është kërkes që duhet të zbatoj nga policia Kosovës. Sa i përket çështjes e vendimit të marrë nga kryetari i komunës së Mitrovicës së Veriut për ta liruar objektin komunal, në të cilën janë vendosur strukturat paralele të Serbisë, unë mendoj në aspektin legal e legjitim është një kërkesë që do të duhet të zbatohet nga policia e Kosovës. Sipas të gjitha gjasave do të kemi një aksion policor në rast se palët nuk do të lirojnë objektin, a mund të prodhojnë një reaksion bomberang? Sipas të gjitha gjasave mund të presim që tensionet në pjesën veriore të jenë premantet, meqense është krijuar një narracion politik i ditëve të fundit përmes platformës politike të listës serbe, të cilët në mënyrë sistematike kanë shprehur se një represion politik nga qeveria e Prishtinës zyrtare, tha ai.